Universiteti i Tiranës ka rritur 8% vetëm për këtë periudhë, pra për 2-3 mujoshën tani që është 8-tor dhe 10-tor, dhe nuk ka asnjë garanci për vitin e ardhshëm. Pra ne bëjmë fjalë që duhet të sigurohemi edhe për 8%, të sigurohemi një, që 8% nuk merren nga tarifet e studentëve, pasi ne kemi marrë qëndrimin që tarifet e studentëve duhet të kthehen shërbime për studentët. Duhet sigurohemi që 8% nuk sjell ulje të investimeve në universitete. Në këtë kuptim, ai 8% duhet të ishte grant nga qeveria. Edhe po të ishte. Megjithëse ne nuk jemi dakord me edhe me 15%. Aq më tepër e treta është që në këtë 8% nuk përfshihet stafi ndihmës akademik. Pra ne kemi kërkuar në 15%, 30% të jetë i plot edhe për profesoratin edhe për stafin ndihmës akademik. Nëse nuk kemi një përgjigje pozitive nga qeveria, kemi gatishmërinë e një pjesë të stafit, një numri të caktuar, i cili është i gatshëm që të kalojë në grevën e ngujimit si grevë simbolike, e padëshirueshme, por simbolike, do jetë unike besojmë botë, apo jo? Që ngrevurie futën një personel akademik. Ministri i Arsimit mendoj që i ka konsumuar pjesën e vet të negociatave, ka marrë përsipër disa angazhime, megjithëse ato janë tip më shumë premtime se sa rezultate. Ne kemi thënë rezultatet quhen ato rezultate që vijnë me akte juridike.